nga mandati i deputetit, shparqitur një dy herë në SPAK për të pyetur, por në përmjet burimeve ne kemi mësuar se akuzat për cilat ai është arrestuar, sepse SPAK e morit pandehurit dhe për shpërdorim detyre në momentin kur ka qenë drejtues i hipotekës në Durrës. Por akuzat që u arrestuan ditën e djeshme gjithmonë nëpërmjet burimeve ne kemi mësuar se kanë të bëjnë me lidhje me një grup kriminal ose përkrahje autorit krimit, për qenë eksakt, korrupsion aktiv zgjedhor dhe tregtimi i sekretit shtetëror. Çfarë do të thotë për ju pra gjithë kjo situatë dhe gjithë histori me këtë po i quajmë personazh, por me këtë liqëdhënës të zgjedhur që gati-gati ka plotësuar dy mandate. Çfarë tregon kjo në raport me punën e SPAK, pra të strukturës së posaçme antikorrupsion, që le të themi arreston një deputet ose ish deputet të majorancës, pra deputet deri pak ditë më parë. Ai ka dalë në përgjimet s'ka ECC-n më zgaboj. Çfarë do thotë edhe kjo, pra sepse është edhe kjo ideja e diskutimit dhe debatit që këto përgjimet në këto platformat s'ka ECC duhet përdoren si prova apo jo, për ju duhet përdoren apo jo, dhe mendoni se mund ketë zyrtar e i zyrtar tjerë në ato përgjime, ose që kam përdorur këtë çështje. Kjo është tema e ditës, jeni të lirë, diskutoni gjithë shka keni dëshirë nga aktualiteti dhe shqetësime personale. Përshëndetje. Mirë mëngjesi, përshëndetje. Mirë mëngjesi, përshëndetje, Sandi. Dite dhe javë të mbarë të uroj. Faleminderit, ju dëgjoj me vëmendje. Faleminderit. Sandi, është mirë kjo, këtë ky SPAK, dikush, pamarsisht nga ajo i bëri Zaloshnja, që 75% në lukë dhe 70% besojnë të SPAK, dhe kjo është një shifër e SPAK, bile për mu në djetë dhe me ullët. Ne, me ullët apo me lartë? Me lartë do tjetë. Me lartë. Jo, ne në fakt, kjo është një pyetje që ju thoni, kjo është një pyetje që ju përmendët që ne kemi bërë shpeshherë në programë, për hyrje të vërtetës. Aha, po e bëjmë gjithmonë që a keni besim tek SPAK ose apo ju bindni SPAK-un. Po, po, mund të vijësh. Unë lexoj te shqiptare.com dhe matës dhe djathtës dhe gjykimin e shohur dhe e kort, kemi diçka konkrete, të lutem, kemi diçka konkrete, lëri a Zaloshin astirë, të lutem, respektin me Zaloshin nuk diskutohet, po duha mendimin tënë për këtë që ndodhi mbrëmin e djeshme, letem. Ta po thëmë, SPAK-u është nivellet lata. Ok, por qëfar të regon kjo, një deputet, akuzat, do të thonë gjë akuzat, më thëmë, qëfar me ndoni? Përkraja autorit e krimit, korupcion zgjedhor, tregtim të sekretit shtetëror, çfarë do të thotë që një deputet ketë këto akuze, gjithmonë në përmjet burimeve, çfarë do të thotë? Po pra, pikërisht, do të thotë kjo që një pjesë deputetësh, në mënyrë kanë ardhë janë bërë, sepse ka që dhe pa shkollë, dhe pasë, dhe me këto pisliqet, gjithërimisht e ka fituar votat, dhe nuk diskutojë, qoftë majtë dhe qoftë djatë, nuk diskutojë me të pjesë. Pra, kjo është gjëj për i shkonë dhe një funë, pra nuk do të kemi më, në temë për vetën ti, me plasë, me këtë mënyrë se si po veprojët, këshu që do futët në sitë, si të një i thimin e vrimë gjithmonës, në hynë të gjithë, edhe të shohim pasaj. Ok. Pra për para jo, i fshijin, jo dalit, dalit më mapë, kjo është kërësore. Po mu një gjëmë pë je pleksion për drejtësis dhe është kundra drejtësis. Kjo është kontravest për mua. Dhe ti flet për drejtësin, je jurist dhe flet kundra drejtësis. Ti mund të edukoj kjo studentët, ka që kisha. Ok, faleminderit.